Moti merr kthesën e fort, SHMU zbulon çfarë pritet të ndodhë gjatë javës, ja vlera maksimale që do të shënoj termometri. Java pritet të jetë kryesisht në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrushme dhe të nxehta, sipas shërbimit meteorologjik ushtarak. Deri ditën e mërkurve, vendi ynë pritet të ketë mot me alternime kthjellimesh dhe vranësira kalimtare. Ditën e enjtë pritet që vendi ynë të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet jetë me vranësira dhe pasorëve të mesditës mot me kthjellime. Rreshtjet e shiut me intensitet ulët pritet të jenë prezente që në orët e para të 24 orëshit deri në orët e mëngjesit në veri dhe qendër të vendit. Në orët e mesditës rreshtjet e shiut do të riaktivizohen përsëri, por vetëm përgjatë relieveve malore të vendit. Era parashikohet të jetë kryesisht nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare deri në 8 metër në sekond, e cila hera herës kryesisht do të shkojë deri në 14 metër në sekond. Valzimi në detë pritet të jetë i forcës 2 deri 3 ballë.